Gjesti ma i portër që i ka ndodhë një Shqipni që e heqin flamurin e UÇK-s, pasha këtë familjen. Për jetë se kisha hiq me konë policia tuaj, dore për veti jo. Ej, këtë bota në që kom, këtë shqiptaria o kallë për qatë flamur, edhe këta shkujnë edhe hiqin. Ka e në. Që ta mire ka me si do ta që për thetë, jetë dhe shqiptar, si ma shumë i do i shqijet se neve, pse vetë vetën, o vëllur, pa sharëp të shpis po, rëp shpis po jo bëj mirë. Po nuk shumë, ka që si për budallsh, që se fa njerëz që smut, o burr. Edhe luj njerëz do burr, o burr. S'më di që nuk është përshku sto, jo që nuk ka do një njerëz, se kam bërë ato, se një njerëz. Futbolleri po bjen, po shkon për një man, po që, pse me një mund në shirim, një shqiptar futboller, me një mund në shkollë, s'të mund në shkollë. Një më një tjetrit janë nxirë në sytë në shqiptarët. Me shku një Kosovor më kop ato ketë si e mytën, ose me shku një orë një të natë, shtë një një tjetër e mysin. Po që ata s'ke më na e fallohi, kur se jemi shumë poshtër na. Ne e shkelëm vllon tonë, e rrehëm vllon tonë, e vrajmë vllon tonë. Nuk keni më vllon vllon. Shqiptarë shqiptarët sytë janë nxirë. I shtu jenë do shqiptarë, ma shumë e dojnë shkallën se shqiptarin. Pa shta që ditë sot, po. Që është e vërtetë zë më thonë, pa ekipës, po më shumë dhe po shumë me gjitha.